brava birra. Vi se genial. Çfarë shkolle jemi? Shkolla Partizani. Shkolla Partizani. Mirëmbrëma Partizani, gjithë Partizanët janë këta. Pjesa më e madhe, pjesa mjekësia. Mirëmbrëma mjekësia, infermeria, pra mirë se keni ardhur. Publik goxha i nxehtë sot, ndërkohë që dhe tema besoj se do jetë e tillë, por përpara se të hapim siparin edhe të emisionit sotëm, do të vazhdoj të bëja të njëjtën lutje, atë që tashmë e kam bërë dhe zakont ju a bëj përdit, që vazhdoni, shkruani në adresën e këtij emisioni, thuaj kelit@tvklan.com. Ndërkohë që mund vazhdoni të na merrni në numrin e telefonit të zyrtar të televizionit apo të na çoni letra në adresën e televizionit Klan që gjendet në Ish Kino Studio. Nuk është e vështirë. Deri tani e keni bërë më së miri këtë punë, po përgatisim goxha emisione thjesht nga letrat dhe nga rrëfimet që ju bëni dhe ma merr mend që të vazhdojmë të qëndrojmë besnik. Por më përpara le të shohim se çfarë ka ndodhur te Enten këtu në shtëpinë e Kelit. Janë pikërisht këta që nëpërmjet ekranit kanë bërë gjithë këto punime, kanë bërë këto pikturat jashtëzakonshme, kanë bërë punë dore dhe gjatë gjithë ditës janë në aktivitet. Kjo qendër është dhe shërben për fëmijët me probleme, me aftësitë kufizuar, për të rinj dhe për gratë në nevojë. Këto fëmijë në disa edicione në kombëtare dhe ndërkombëtare kanë marrë pjesë në ekspozita pikture dhe njësoj si fëmijët e tjerë normal dhe kanë fituar dhe çmime. Të pasur një fëmijë të tillë është një krim, nuk është krim. Krijohet një marrëdhënie besimi reciproke tek të dy palët, që është shumë e vështirë. Besimi apo dashuria? Edhe besimi edhe dashuria, të dyja bashkë. Për drejtoreshën çfarë mendon? Për drejtoreshën e shiu bote. Bravo. Gjithkujt prej nesh i kujtohet filmi i Philadelphia, filmi i famshëm i Tom Hanks, i cili ka si personazh kryesor një homoseksual, i cili vuante nga virusi i HIV, vuante nga AIDS-i, dhe që përfundon në mënyrë tragjike, vdes, por ai deri në fund fare bën luftën e tij personale për të drejtat e tij si një njeri normal. Në fakt, ai film ka 15 vjet që ka shkuar, por gjithsesi debati për HIV-AIDS-in, për sieropozitivet vazhdon të jetë goxha i pranishëm në të gjitha ambientet tona. Ndërkohë që unë vetë, mbas kaq kaq kohësh, kam ende 1 milion pyetje. Kjo është arsyeja që sot ne vendosëm të organizonim një emision pikërisht për sieropozitivet. Natyrisht nuk e kemi të ftuar Tom Hanksin, rruga ishte e largët, jo se nuk donte të vinte, por kemi personazhe të tjerë konkret, të cilët do të tregojnë historinë e tyre, po jo vetëm atë. Ajo çka dua të them, që në krye të këtij emisioni është që ne sërish do të tentojmë që këta njerëz ti shohim si njerëz normal, jo si njerëz që kanë një handicap, jo si njerëz që janë ndryshe nga ne. Kjo është arsyeja që un kam të ftuar këtu në studio, pavarësisht se ata nuk do të jenë në panelin tim ball për ball, prandaj edhe këto dy karike do të qëndrojnë bosh. Kam dy personazhe mjaft interesante. Kam Andrean, i cili është një djalë i ri i cili ka zbuluar për vitesh që është sieropozitiv. Kam edhe Teutën, e cila është një grua e cila ajo për vitesh ka zbuluar që është sieropozitiv. Mirëmbrëma dyve. Mirëmbrëma. Do doja të filloja me Andrean. Andrean, sa vjeç jam the? 29. 29 vjeç, e goxha i ri. Kur e ke zbuluar që ishe sieropozitiv? Para 5 vjetëve. Para 5 vjetëve. A mund të flasësh pak për jetën tënde për para 5 vjetëve? Si ka qenë ajo? Normale ka qenë. Jetoj në Shqipëri, jetoj jashtë Shqipërisë? Po sigurisht në Shqipëri, jashtë shtetit. Nuk e di kur jam infektuar, por e kam marrë vesh më mbas. E ke marrë vesh më mbas. Cile, si e zbulove që ishe sieropozitiv? Të vajti mendja vetë, shkoje të bëja analizat apo patë një shkak, një dyshim, një frikë? Jo, ishim diku me shoqërin, po diskutoshim, se si ra muhabeti. Dhe ai ke bërë të pyet njëri tjetrin. A e kujton ditën e testit? Më fol pak pikërisht për atë ditë. Ditën e testit, sigurisht që kam shku të nesmen, më sigur kemi diskutu mua betë që për këtë nesmen jam pregu për diku dhe bërë me rakë për vetëm më shumë, se quna të rijemi të them, kemi shku me, kemi kryer mërdhënje me femrat, sigurisht që shkova të nesmen, institut, bërë analizat, i mora në drekë se punë 1 orë, 2 orë është ditë të rezultati, po? Dhe dyshovi, ai dyshon dhe e dinte, sigurisht po mund nuk ma tha direkt desh për drejt, duhet i bësh dhe jërë tjetër me mbjedhje, ma tha, duhet vish prap. Sigurisht që shkova, bëra prap,
Mbas 4 ditëve shkova mora përgjigjen dhe më tha je infektuar dhe detyrimisht u pregemi çik, po prap dham kurajë vetes që është i smunë dhe e pashërueshme sigurisht. U preke apo u trëmbe? Urdha? U preke apo u trëmbe? U trëmbe më shumë sepse ishte i frikshëm moment i parë besoj. Po mbi gjithë edhe i martuar që A, ke qenë frikën edhe ke qenë edhe i martuar dhe kishe frikën e vajzës me cilën ti jetoje apo jo? Po, po. Ajo si rezultoi pozitive? E drejt, jo, nuk është e infektuar e farë. Do më thënë, falë Zotit, në gjithë këtë histori, ti të paktën ke vetëm problemin tëndë në këtë moment, problemin tëndë personale, apo jo? Sigurisht. Basi e more vesh që ishe infektuar, qëfar ndryshoj të këtu? Për momentin, u trëmë dhe më basi u konsultova me doktorët dhe më dhanë kurajon, sigurisht që nuk ka si gjë, është një mund tjetë jeta shumë i gjatë mund. Shkoj sa du me ilaqe që kanë dalë tani, kurohemi. Dhe asi gjë, si gjithë tjerët, normal, nuk ndjej veten shumë mirë. Do më dhe nuk është se ndjen veten më ndryshëm nga unë, vazhdo në bësh jetën tënde, vazhdo në të punohë. Sigurisht normale dhe me jetën që kam jam shumë mirë, shumë i lumtur, nuk është asi gjë edhe mund të ishe, mund të binde dhe i smundi tjetër, si me ose me kancer, ose diçka tjetër, jetëm do të kisha besoj se shumë të shkurtër, kurse me do e kam shumë gjatë dhe besoj dhe doroj shumë, sa që e po të javën me tjetës. Kjo po, kjo është gogja dozë optimizmi. Këtë e thua se ma thua mua, po e mendon me gjithmonë? Urdo edhe se të njove pak. Dëmë, nuk ka lidhje se jeni i studio televizive, dëmë, ti e mendon që do e tosh gjatë. Sigurisht. Bravo, Andrea, bravo. Andrea, ti beson në Zot? Po, besoj. Në Zot shumë bilës. Zotin vetëm, Zotin lartë, aji e... Ke filluar të besosh qysh herët, apo tani që emsove që... Jo, qysh herët. Për mu vetëm i Zot ka s'ka njëri tjetër. Dëmën, je praktikan, vazhdo në të ambash shpresën që mund të ndodhë një mregulli? Shumë, po, besoj që edhe do ndodhë një mregulli e mirë, do dali dhe në ilaq që të shërojt dhe kjo smunje. Këtë botë ka ndodhë shtë dhe gjithë. Për këtë të flasim pak më vonë. Me gjitha të, ti njef njërës të tjerë që janë me këtë virus, apo jo? Sigurisht. Rime ta, del, pi kafe? Po, për ditë vazhdimisht, me njërës të tjerë, përvërsisht. Po me misit e tua, vazhdojnë të njëtin frekuentim, vazhdojnë me shokët, shoqet, nuk e di? Sigurisht, po nuk e di, se besoj me këte njërës, me këte mentalitet që kanë edhe mund të trembë, po ata nuk e din. A, nuk e din ata dhe prandaj e din me të? Jo, shumë pak njërës. Familja ota e di? Njërzit e shpis e din? Sigurisht e din njërzit e shpis, familja. Reagojnë? Jo, fare, vetëm mi qik mi i gjenën që mund prapë shumë mirë, nuk e kam problem fare, sigurus. Edhe kërë e kanë marrë vesh, janë tremi qik, miles e kanë konsultu me nëna me doktorin dhe babaj, dhe kanë thonë gjithë gjë normale dhe nuk kam frikë fare, miles i venë hajmë gjithë, pa problem. Ke besim tek mjekët? Sigurisht. Si... Si të kanë trajtuar dërim tash? Të kanë trajtuar mirë, apo... Shumë mirë, shumë mirë. Nuk e pasur probleme me ta? Po, asier... Së besoj të kemë probleme nga familja. Mirë. Nga të rinë që janë këtu, i ka vajtu një riut në mëndje të shkoj të bëj testin? Êshtë një vajtë si ka një... do të flasë. Atëre, me qënë se mosha që ne vemësojmë të pakton është që në filore dheri në shkollë të mesme. Unë jam në shkollën Partizani dhe që në vitë parë kam marrë pjesë të kësociologu me disa seanca. Dhe që në vitë parë unë me një djetor, ditë ndërkomtare të SIDA-s, kam bërë, i kam të reguar dhe të tjerve përsa i përket SIDA-s dhe kam bërë edhe vetë analiza. Për të reguar edhe tjerve që nuk keni pse të keni frikë, është mirë t'i bësht, është edukat të dish, edhe të mësosh nuk asë një gjithë keshja. Ka dhe njërës të tjerë në shkollën tënde si punojote që i kam bërë testin? Ka.
Në momentin që vendosë bënë testin, ka në i paragjykim? Se teke fundit thua, pse duhet bëjt test? Ato njerëz që janë ignorant, ndoshta mund t'i kenë. Njerëzit që din, nuk kam pse të kenë frikë nga paragjykimet. Zoj, ju vetë jep një biologji, i orientonin nxënësit e tu drejt testit? Unë i orientoj drejt testit, është gjëja më mirë për gjithë njerëzit. Po pse duhet me e bo? Po se... Këta janë akoma të rinë, ndoshta ende nuk kanë filluar të kenë një jetë që mund t'i ekspozojnë ndaj virusit. Unë mendoj që duhet të mbrojnë jetën e tyre, por jetën e partnerit. Shumë e rëndësishme kjo. Testi është mas parandaluse? Mas parandaluse dhe informuse, po parandaluse. Shumë e rëndësishme që të bëtë testi. Shpëtimi është mikrobiolog dhe meret gjatë gjithë kohës me testet, eftoj të vinë në studio. Si kalove? Mirë, faleminderit. Sa teste ke bërë sot? Sot, me qenë se si jemi në emision drejt për drejt, nuk kam qenë në Tiranë, faktikisht. Nuk e qenë në Tiranë. Masi jam dhe pak i djesitu, se po vi nga rruga, kështu që. Por, sa bën brënda një jave, për shumë, flasë në klinikën ku ju punoni? Aktualisht, po i themi, vetëm në Tiranë është një qendër mirë fillt. Si që është Institutit Shëndetit Publik, ku bën këto testime. Për krahas testimit të ofrohet dhe një sistem shërbimi, po i them, është afrohet një këshillim ose një bashkëbizedim për personat të cilët kërkojnë ta bëjnë këtë test, që kanë një sjellje risku ose kanë një arsye pse duan ta bëjnë këtë ekzaminim. Kështu që mbas kësaj të seancës së këshillimit bëhet dhe testimi që varion që mund të zgjat për pak kohë për të dhënë përgjigjen. Sqaroj keni vetëm për një gjë, domethënë testi rekomandohet për ata njerëz që kanë dyshime apo është një gjë rutinë që duhet ta bëj gjithkund pa e bërë atë këshillimin e famshëm? Atëhere, është një shërbim shumë social, du të thosha. Në kuptimi se këtu ofrosh dhe gjë falas. Edhe këshillimi, këj bashkëbisedimi që bërët paraprakisht, por njëkohësisht dhe testimi është totalisht falas. Arsyet e bërës testit janë nga më të ndryshmet. Por ne i klasifikojmë, i klasifikim që bëjmë, quhet ai që quhet testimi vullnetar. Çdo person që ka një sjellje risku ose mendon që mund ta ketë marrë këtë infeksion, vjen vullnetarisht për t'u këshilluar dhe për t'u testuar. Normalisht si rregull bëhet dhe këshillimi paraprak dhe pastaj kalon testim. Por dikur ndodh që ky person më mos bashkëbisedoi, vetëm të kërkoj të bëj testin. Kështu që ky hyn ke testimi vullnetar që i themi ne. Testimi bëhet vetëm në IShP, në institutin tuaj apo në kliniku bën analizë? Aktualisht testimi në mas, po i them, bëhet edhe ke spitali infektiv, ke laboratori i smundjeve infektive. Po klinikat e zakonshme që bëjnë analiza gjaku? Normalisht me ligjin që kemi aktualisht, nuk është lejushëm të bëhet në klinikat private. Pse? Sepse ashtu është bërë ligjin atë kohë, në kuptimin për të patur një surveillancë, për të mbledhur të dhënat, të rasteve, pra të jenë... A, është edhe për çështje statistikash? Sigurisht, dhe statistikash dhe, dhe më thënë dhe për të patë situatën në kontrolë, kjo është ideja e brez ligjit. A mund ma shpjegosh, qëfar është një njëri seropozitiv? Qa ka që nuk funksionon në gjakun e ti? Atëherë, me qenë se më bëtë dhe pytin e parë, po sjarë edhe pjeset dy të pytjes. Krasë ti testimi vullnetar është ai që ne e quajmë testim të rekomanduar. Testimi rekomanduar, normalisht, jemi në hapat e krijimit disa qendrave të këshillimit dhe testimi vullnetar, jo vetëm në Tiranë, por edhe në prefekturat kryesore të vendit, ku do të krijojmë këto bërthama të them, të këshillimit dhe testimit. Kështu që çdo person që ka një uri në lidhje me HIV-in, por njëkohësisht e personalin shëndetësor, meqense më së madhi ky është një problem shëndetësor, mund t'i rekomandojë secilit të shkojë të testohet në lidhje me infeksion HIV. Pra ky quhet testimi rekomanduar. Por njëkohësisht është testimi detyruar që bëhet për gjithë donatorët e gjakut, dhuruesit e gjakut, qofshin këta me pagesë, vullnetarë ose familjarë. Pra ky është një testim që bëhet, është i detyrueshëm dhe bëhet për çdo njësi gjaku që ata japin, pra janë detyruar të nështrohen testimit për HIV. Çfarë është seropozitivi? Atëherë seropozitivi. Seropozitivi me ekzaminimet që ne bëjmë, ne kapim antitrupat që janë ndaj këtij virusi, ndaj virusit HIV. Kështu që prania e këtyre antitrupave në organizëm në një person të infektuar quhet serumi është pozitiv për këto antitrupa. Pra ky person tregon që është infektuar me virusin HIV. Po, në qoftë se je infektuar, kjo do të thotë që
virusi jeton në një situatë gjumi, po e quajmë për vite, vite tërë me radhë, më pas shpërthen asi? Atëherë... Fale, po nuk e kam idem, pra ndaj bëj pyetje. E qartë është... Atëherë unë gjera se dhe me t'ju falenderoj edhe për emisionin, është goxha dhe auditori më përshikoj. Mas infektimit të personit, pra mas i virusi hynë organizëm, mund ketë dhe mund më sketë shenja klinike. Pra një person, mas i merë këtë infekcion, edhe mund më sketë shenja klinike. Pra në 50% të rasteve, do të që personi që merë këtë infekcion, që merë virusin, mund më sketë asin lojë shenja klinike. Dhe mas i kalon infekcioni, pra ndodha i ndryshimi që ne i themi ndryshimi antigen, antitrup që ndodhë brenda në organizëm, dhe ky person kthehet në seropozitiv, atë që folëm pak më parë, pra janë të pranishme antitrupat. Por ndodhë që virusi, për një kohë të gjatë jetë në latenci, themi në, ose në fjetje, po i them, në gjurë popullore. Dhe kryesisht është i përqëndruar në gjendrat limfatike, në periferi, pra nuk qarkullon në organizëm, kështu që personi është asimptomatik, nuk ka asnjë shenjë klinike, nuk është i sëmurë, është vetëm infektuar. Por kjo është një stad që për pacientin normalisht është në një status pa gjendje klinike, por ky person është i rrezikshëm, po i them, për personat e tjerë, sepse nga momenti i marrjes infeksionit, pra të virusitiv dhe në vazhdimësi, ky person është infektues për të tjerët. Për të tjerët, normalisht, duhet ditur rrugët dhe mënyrat e marrjes e transmetimit të infeksionit. Po. Unë si zysh biologjie që kam dhe një uri për këtë smundje, SIDA është sindroma e imunët deficiencës e fituar, që do të thotë një grupë smundjesh që kanë dëbësuar sistemin imunitar është i fituar dhe jo i trashëguar. Që do të thotë, pasi virusi ka prekur organizmin, kryesisht prek limfocitet. Në organizm kemi antitrupat B dhe limfocitet T, të cilat, pra kemi dy grupe limfocitet, që janë limfocitet T dhe limfocitet B. Virusi pasi ka bërë rrugën e gjatë për të futur në organizm, në gjak prek limfocitet T. Dhe kërësisht sulmon limfocitet T4, në qofë se mund të shprehemi në këtë formë, është njësoj si një pushtuos që pushtën një shtetë dhe ka pushtuar gjitha limfocitet. Këtë janë përgjegjës për mbrojtjen e organizmit. Që dhe thotë? Bje imuniteti. Limfocitet kryesore në organizm janë limfocitet T4, që janë edhe drejtuosit e orkestrës, ose drejtuosit e ushtrisën, që ose ne e marim virusin në thojza si një pushtuos, i cili realisht e ka pushtuar organizmin. Atëre, pasi ka paralizuar limfocitet T4, aje ka shumë të sigurt për të nënshtruar organizmin dhe për të kthyer kodin genetik të ADN-s organizmit, dhe për ta nënshtruar atë për ta kthyer në gjuhën e RNA-s së virusit, sepse shumë e rëndësishme ta theksojmë. Në simbole nuk po kuptoj gjë, të them drejtën. Të theksojmë dy gjëra atëre. ADN-ja dhe RNA-ja janë dy acide nukleike që janë pjesë e organizmit dhe mbartës të informacionit genetik. Deri këto janë rregull. ADN-ja është organizmit, RNA-ja është e virusit. Pra virusi është shumë e rëndësishme që njerëzit ta dinë, infekton me RNA. Jashtë qelizës një virus nuk vepron, brenda qelizës është si një qelizë mirëfill. Atëherë, doktor, ne kemi bërë një kërkim shumë gjatë në internet redaksi. Edhe kemi zbuluar dhe ca gjëra që janë të çuditshme, po do doja nëpërmjet Dorit, është gazetarja që punon në emisionin tim, të më thojë rastin e asaj gruas, e cila... Interneti është mbushur me histori të tillë të personave të cilat bashkëtojnë me HIV-in. Një histori për shtypiose që duket si ekzemplar, është historia e Kristin Mazore, e cila doli pozitive ndaj testit, që nga vitin 1992. Rezultatet e testit janë ndryshuan jetën në moshë shumë të re. Pas i kaloj traumën e sentencës nga 5 deri në 7 vjetë jetë, trajtimi me një erëshme AZT, filloj kërkimet e saj nga një rimjek në tjetrin, deri në momentin që ju zhduk sistemit sanitar praktikisht, dhe i dedikoj gjithë jetën kësaj çështje. Me disa HIV pozitiv të tjera, ajo formoj një shoqatë Alive and Well, që vazhdon të egzistoj edhe sot, që ka për qëllim të japë për informacion për ata që si ajo, u duhet të bëjnë një zgjedhje praktikisht. Ka realizuar një website, ka një libër, ka njohur një njeri që dashuron, ka një familje që sot, ka një fëmijë më falni që sot është 10 vjeç, është gjithmonë HIV pozitiv, vazhdon të jetë përsëri HIV pozitiv. Gjithsesi, në internet është shkruar edhe diçka tjetër, që do doja ta citoja. Jeta e saj për Big Pharma ndoshta vlente 10 milionë dollarë.
Nuk e kuptova fjalën. Jo, do të thot pra për çimin industrinë farmaceutike jeta saj ndoshta blende miliona dollar. Rasti konkret është i tillë që kjo grua është treguar në një moment caktuar ka humbur durimin me trajtimin, është treguar mos përfillse, e ka konsideruar HIV-in një gjë të parrezikshme, po bashketon me të dhe ka qenë vitin 92, deri në 2007 i bie 15 vjet, është e shëndetshme, bën jetë normale, nuk merr asnjë lloj medikamenti, ka bërë një fëmijë, ka një burr dhe madje ajo e ka ushqyer me qumësht fëmijën gjatë kohës që e ka qenë bebe. Nuk është e çmendur. Është goxha e suksesshme në këtë fush. Ajo që dohet ta lexuam këtë për të thënë që tek e fundit e po ta kesh virusin HIV, nuk që ka e thënë që ka e dënuar me vdekje që mbas 3 vjetësh mund të përkundrazi, mund të bëjë jetë normale, madje ajo akuzon industrinë farmaceutike që ky virus nuk është aq shumë i rrezikshëm sa thuhet, thjesht dobson sistemin imunitar, po me kujdes, ti mund të dalësh mban të jetosh gjithë jetën tënde. Është e vërtet apo jo? Unë mendoj se është e vërtet. Ti mendon se është e vërtet? Për arsye sepse HIV-i, AIDS-i, si SIDA për mua kanë dy medalje. Normalisht është një smundje me dekurs jo të mirë, është normale se po infektove i herë, u shpjegua këtu, dhe më thënë, po u infektove me këtë virus, do t'jesht të rjetën infektuar. Dhe dikur do t'a bërë smundin e AIDS-it, që nuk dihet aktualisht, shembulli është që ju thatë, por ka dhe shembulli të tjerë, edhe këtu kene e ka, dhe më thënë, qëhet e periuda pas simptoma, i themi ne, asimptomatik, pas shenjat të smundjes, me se tarisht 10 vjetë. Por ka rase që kanë kalu dhe 20 vjeqin. Dhe më thënë, kjo po konsiderohet një smundje infektive, kronike, me dekurs të gjatë. Dhe tjilë është dhe raset që kemi ne. Fatmirësisht, rastet ndodhi kjo gjë, kjo që di, kjo gjë, nuk di si mund të quaj. Problemi është, nuk duhet marrë në atë mënyrë makabër dhe atë të merrin kolektiv që shkaktonin, përderisa që u dhe smundje shekullit. Për arsye sepse dhe raset që kemi ne, me një kujdes shëndetësor në trajtim mjekësor, por dhe të tjerë që nuk kanë hyrë në trajtim mjekësor, nuk po e bëjnë smundjen e AIDS-it për vitesh të tëra. Por çfarë po ndodh? Normalisht po mbajnë familjen, po mbajnë fëmijët, po bëjnë jetën normale, po punojnë. Dhe raste të tilla ne kemi jo pak dhe në vendin tonë që komunikojmë shpesh me to. Pra, nuk është një gjëm, normalisht unë thash medaljen e parë sepse është një smundje vdekjeprurëse, ka atë imagjinatën kolektive të vdekjes, të çuditërave dhe si smundje shekullit, por normalisht të qenit të infektuar me HIV nuk do thotë që këtu jeta mbarodhi. Dakor. Atëre, Teut, besoj se i dëgjove dy anët e medaljes, thamë të mirën, thamë dhe të keqen, ti vetë je e prekur nga virusi, mi jetë të bën një jetë normale, apo jo? Sigurisht. Vazhdojmë punon, nuk është se jetë tërhequr? Jo, absolutisht. Absolutisht, jetë të vazhdojmë, normalisht. Dhe gjo, Kelin, kur e ke mësuar pjesën tënde personale, të kanë dhënë mandatën për shembull që kaq vjetë edhe mbaron puna? Momenti i parë nuk është i lehtë për të përballuar. Është tjetër gjë të diskutohet nga aspekti specialistëve dhe tjetër gjë se çfarë ndjejmë ne realisht në brendësi të nga mënyra se si përjetohet ai çast. Nuk është e thjeshtë të menaxhohet, momenti është shumë shokues. Dhe mendimi i parë që të shkon ndërmend është që do të vdesë shumë shpejt. Sigurisht nisu nga shkalla e informacionit që kanë atë moment. Por që me kalimin e kohës, duke marrë informacionin e dur, duke arritur që të pranosh brënda vetes këtë realitet të ri që të shfaqet, atëre ti arrin të vendosësh disa regula, disa standarte në jetën tënde në mënyrë të tilë që të zgjatësh sa më shumë atë, të përmirësosh cilësin e jetës dhe të zgjatësh sa më shumë atë. Unë do doja të dija, kanë ndryshuar, ndryshon jeta, bëhet më edukuar, apo vazhdojnë si më parë, me njëri normalitet? Sigurisht, në disa drejtime duhet të vendosësh disa regullat të cilat të ndimojnë që të bësh një, të zgjatësh sa më shumë jetën në kuptimin e zgjatjes kohore të stadit seropozitiv, nuk po flasim për stadin e smundjes. Dhe në qovë se e gjdor nga disa abuzime, nëse mund t'i quajmë këshu, si që janë alkoholi i tepërt,
në rastin e përdoruesve të drogës, ose të flesh mjaftueshëm, të ushqesh në mënyrë të shëndetshme, të bësh një jetë aktive. Po ti vetë pi një gotë verë, apo jo? Nuk të dëgjoj, Keli, dëgjoj shumë dobët. Ti vetë theme, pi një gotë verë, apo jo? Për shembull në... Me raste, po. Me raste. Me raste, sepse jam informuar dhe për këtë, që në qofë se në një drek, në një gosti, e tjere me radhë, do të dëshiroj të pia një gotë verë, sigurisht që nuk ka asnjë lloj ndikimi, nisur dhe nga terapia me të cilën unë vazhdoj të kurohem. A e kishe dëgjuar më parë që paska njerëz janë mbajtës të HIV-it dhe kanë refuzuar të marrin mjekimin, megjithëse vazhdojnë të jetojnë prej 20 vjetësh? Nuk shtrohet problemi që ata kanë refuzuar të marrin mjekimin dhe vazhdojnë të jetojnë. Nëse ti kalon në stadin e sëmundjes, atëherë i detyruar të fillosh trajtimin me medikamente antiretrovirale, sepse imuniteti fillon të shkatrohet me shpejtësi dhe ti nuk je në gjendje që ta përballosh më, organizmi nuk është në gjendje të përballet më me virusin, sepse ai fillon dhe shumë fishohet me merit me shumë të shpejta. Ndërsa për sa i përket stadit të sieropozitivitetit, ajo varet kryesisht nga karakteristikat individuale të çdo personi. Ka persona që kalojnë mbas 2 vjetësh në stadin AIDS, ka persona të tjerë që kanë me vite të tëra dhe janë akoma thjesht mbartës të virusit dhe jo akoma në stadin e sëmundjes. Pra gjithçka varet nga mënyra jetesës, nga ushqyerja, nga sa ajo ti e ke pranuar këtë fakt. Dhe gjithashtu nga karakteristika që ka gjithë se cili, nga shkala, nga imuniteti, nga forcia që ka gjithë se cili në vetën e ti. Pak reklamë dhe do rikthehem sërish me të udhën. Po të flasim për HIV-in, për sieropozitivet. Jam siguruar që më përpara në këtë gotë ujë ka pirë ujë një sieropozitiv. Ju do pini, doktor, nga këtë gotë? E keni problem? Pa. Nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi për ju? E pi dhe ta di që e kam pi dhe ato që ne përshikojmë. Po. Sigurisht. Ujë është, nuk është verë. Ata e ndinë në cikën. Dorësa e të marrë jetja. Jo, mendova që pim nga njëta gotë dhe tani po them pim tre veta në të njëtën gotë. Mos ka në i rezik tjetër, se unë jam pak me grip. Edhe unë pak me grip. Në të në të në. Shumë pak media shkruar dhe ajo vizive informojnë, ma dje dhe në librat shkollor ka shumë pak informacion. Duhet të qartësohen njerëzit që 4 janë rrugët kryesore të përhapjes së smundjes sidës, janë në përmes marrëdhënieve seksuale 1, në përmes transfuzionit gjakut 2, nga nënat e fëmija, dhe me thënë nga në përmes placentës, dhe e 4 në përmes shëringave të përdorëra, jo një përdorim, që mund këtë përdorë një infektuar. Të utë. I thamë 4 rrugët, jemi të qartë? Janë 3 rrugë, Eli, gjithësësi... Për jesë vërtetës janë 3. 3 rrugë janë transmitimi. Sepse dhe shiringat hynë dhe gjaku. Pa, nke... Ska si të meret, ndryshe... Rrugë për hapjene për mes shiringave, njët si rrugë. Rrugët janë 3, mënyrat janë të ndryshme. Mënyrat të ndryshme. Mënyrat, rrugët janë 3. Me gjithë rrugë njëfet, nga placë, sepse, dhe me thënë, në përmes gjirit dhe në përmes placentës merët të kënëna. Quat, kalim nga nëna ke fëmija të razëvesal, si do që tjetë, me i dhe të masës është në vojarë për debatet të hëtësushme. Unë të thashtë të utë edhe për para se të fillon dhe emisioni që unë futem në njerëzit që nuk ka shumë një uri, kam ledzuar, nuk diskutohet, i kam një uri të bazike. Ideja për të bërë këtë emisiona në cyti që të shkojmë gogja dhe të navigojmë në internet. Me gjitha të, në qofë se unë jetoj me ty normalisht, i ki për drek, pi kafe me ty, te ke fundit pinga i gotë me gotën tënde, nuk me gjenë gjë, apo jo të utë? Jo, këti këto djenë që nuk janë në rrug të transmitimit të virusit HIV. Sepse në Shqipëri ka akoma njerës që kanë frikë të prekin njerëzit me smundin, që janë seropozitiv dhe që deklarohen, apo jo? Po, sigurisht është frika që rrethon këtë smundje që sjellë reagimet e njerëzve, që në momentin që ti shfaqesh ose
në momentin që ata përballen me dikë që është person HIV pozitiv, atëherë reagimi është nga më ekstremet. Dhe kjo është ajo frikë që mbështjell sëmundjen dhe frika vjen për shkak të mungesës së informacionit që ekziston në komunitet. Është thjesht mungesë informacioni apo është ignorancë dhe ka të bëjë me agresivitetin e shoqërisë? Ne në fillim do ta konsiderojmë si mungesë informacioni. Pastaj në qoftë se ty të ofrohet informacion dhe ti vazhdon me të njëjtën intensitet, vazhdon me të njëjtën gjuhë, atëherë do ta konsiderojmë si pjesa egoiste e shoqërisë që dikë që është i ndryshëm nga ne. Ne trajtojmë ndryshe sepse ai nuk është i barabartë, nuk është i një lloj nga ne. Dhe këtu mënyra e bashkëjetesës tregon edhe shkallën e emancipimit të një shoqërie. Teut, gjithsesi ti ke kontakt goxha me sepse edhe merresh me këtë punë, domethënë ke kontakt me njerëz të cilët janë të prekur. A ndjen pak të persekutuar, a ndjen pak të lënë pas dore? Nga komuniteti apo nga komuniteti fes gjithmonë? Atëre, në shoqërinë shqiptare akoma është tabu të flasësh për HIV-in. Megjithëse në vitet e fundit ka ecur goxha përpara në këtë drejtim, kanë filluar të fliten jo vetëm në një dhjetorin, po të bëhen fushata ndërgjegjësimi gjatë gjithë periudhës duke filluar gjatë gjithë vitit. Megjithatë, niveli i informacionit në shoqëri është akoma shumë i ulët. Nuk kam fjalën thjesht informacioni, kam fjalën tek kjo është që ne akoma nuk e kemi vendosur në atë praktikën tonë të përditshme që në median e shkruar dhe vizive të flitet çdo ditë, ashtu siç flitet që bëhet reklam për një lloj kafe, të cilët të gjithë e dinë që është shumë e mirë, megjithatë gjithmonë më shohet faktit që publikohet emri të tjera me radhë. Çdo të thotë kjo që ne asnjëherë nuk mund të themi që kemi folur mjaftueshëm për HIV-in dhe asnjëherë nuk mund të themi që kemi informacionin e durr për HIV-in. Sepse është një problematik shumë e gjerë që lidhet jo vetëm me aspektet shëndetësore, por para së gjithash dhe kryesisht me aspektin social të trajtimit të problemit. Megjithatë, fakti që ju të dy, edhe ti dhe Andrea, që ndroni pas kuintave, tregon që ne ende nuk e kemi thyer këtë tabu dhe ju vetë keni frikë për jetën tuaj nëse do dilni hapur dhe thoni un jam ai që jam seropozitiv, po tek e fundit jam normal si gjithë tjerët. Kjo është mos e pranueshme sepse HIV-i në Shqipëri, kam thënë herë të tjera, nuk ka fytyrë. Domethënë, përderisa ne nuk arrim që të dalim dhe të flasim në publik hapur që ata ta kuptojnë që ne jemi njerëz normal si gjithë të tjerë, që bëjmë një jetë shoqërore, një jetë sociale, shkojmë në punë, rrisim fëmijët, shkojmë për kafe, në shëtitje të tjera me radhë. Domethënë, bëjmë të gjithë aktivitetin që kryen një njerëz i zakonshëm, përveç faktit që në orarin e caktuar ne duhet të marrim një medikament i cili na ndihmon që ne të përmirësojmë cilësinë e jetës, në të gjitha aspektet e tjera ne jemi njerëz normal. Dhe fakti që ne nuk arrim të dalim me fytyrën tonë të vërtet këtu, po dalim gjithmonë të mbuluar, tregon nivelin shumë të lartë të stigmës dhe diskriminimit që ekziston në shoqërinë shqiptare për sa i përket personave HIV pozitiv. Prandaj edhe unë një nga karikët e skenës time do ta lë bosh deri në momentin që të paktën shpresoj që dikur seropozitivët ulen aty ballas dhe ne mos i paraqyjojmë. Kjo ka shumë rëndësi për ne. Andrea, në momentin që e morë vesh, e kishe inatin me atë që mendon që ka qenë shkaku i ngjitjes këtij virusi apo me njerëzit në përgjithësi? Më shumë jo inatin të ai, po ça që kismet. Ajo ndodhi dhe e morëm. Po të njerëzit që disa që nuk na përfillin, nuk na afrojnë ose ka shumë që mund të na shajnë, të na largojnë, nuk pranojnë me bë muhabet, jo më. A ka një moment për shembull Andrea që të shkojë në mendje thuhet tek e fundit unë hika, do jetoj me këtë virus, po këta që më kanë inat, pse mos t'ju angjis unë atyre? Jo, asnjëherë dhe nuk ka për të ndodhur ndonjëherë. Më mirë të vdesun se sa dikush tjetër. Se unë kisha kismet e mora dhe tani të ruaj të tjerë, detyrimisht që të ruaj. Unë bines të udhë gjithsesi të prekurit nga HIV-i, edhe në Shqipëri kanë krijuar një farë komuniteti, po e quajmë, qoftë se mund ta përdorë këtë fjalë. A ka mes këtyre njerëz që duan të hakmeren? Shiko, reagimi në momentet e para, reagimi në qoftë se personi nuk arrin ta kalojë atë fazën e këshillimit para dhe pas testit, reagimi është ndonjëherë shumë agresiv. Ka nga ata që e përjetojnë edhe në mënyrën që ju thatë, që kjo që më ndodhi mua, që më ndodhi edhe të tjerëve. Në këtë mënyrë,
Ne nuk flasim për njërës normal, por sigurisht në rast të një veprimit të tilë ka edhe nenet të veçanta të kodit penal të cilat të penalizojnë në rastin se ti masi e diagnostikuar si person. Unë jam i dënuar me vdekje, pse duhet të respektojt ligjet e kodin penal? Dënohesh për këtë, Kelin, në qoftë se ti me dashje shkon dhe infekton dikë tjetër duke e ditur që je një person në HIV pozitiv. Është një legislacion që ty të ndëshkon. Kush studion mjekësi, thatë, këtu? Të lutem, mund të ndërhyj pak? Po, pa tjetër. Unë do t'i falenderoja të dy, Teutën dhe Andrean, për kurajën që kanë. Problemi është, unë thash, si nozologi, si smundje, si infekcion, nuk do të konsiduro si gogol. Një. Aqë më tepër dhe personat cilët janë të infektuar, ose dhe ata që janë të smurë, tashme me HIV-vajcin. Problemi është, duke ditë mirë që u përmendet nga Zoja, rrugët, kush janë rrugët e marjes, si merë dhe si nuk meret, nuk ka pëse të kryohet një stres, për e them, në imaginatën kolektive për marjen e këti infekcioni. Këti infekcion janë përcaktuar rrugët, tashme janë përcaktuar mirë rrugët e marjes, si merë dhe si nuk meret. Që nuk për të bërën problem, sepse po flitë është kështu, dhe më dhënë të jetosh me person seropozitiv, ne kemi dhe raset tona, dhe më thënë që është shërbyr, është jetuar me të persona dhe përëndimisht nuk është marrë kjo infekcion. Mirë. Pra tashmë... Tjetosh nuk ka se dojë problemi. Andrea? Por, më falj, mund të vazhdoj? Jo, duhet bërë një pyetje që të vazhdojmë prapë të ty. Andrea, ti bën seks, sepse ja koma djeliri. E që dorë nga seks, ja po vazhdojmë të bësh? Gjithashtu, kam një dashur, bashketojmë. Po, bashketojmë me dikë? Kryejmë mardhënit mbrojtora, sigurisht. Dhe ajo është infektuar, jemi njo, normal, jeta, nuk ka nëjë problem, po të... Teuta, në qofë se e seropozitiv dhe partneri jotë nuk është, mund të bëhet seks duke përdorë kontraceptiv? Ky është një rast që një fetë sot, të me thënë, quhet diskordanca në qift, kur njëri nga partnerët është HIV pozitiv dhe partneri tjetër është HIV negativ. Ka bashkëtesa të tilla me qindra dhe mira në botë dhe atje ku vërtet dominon dashuria, nuk ka virus që mund të ndërhyjë në mes edhe të shkëpusë një lidhje. Pra më thjesht, seks mund të bësh? Po, seks të mbrojtur, sigurisht, duke shmangur kontaktin seksual të drejt për drejt. Mirë jemi në... Sigurisht në vazhdim kësaj, do më thënë dhe personave të cilët rezultojnë të infektuar në ato seansat e këshillimi që bëjmë, ideja është të do bëjnë jetë normali si gjithë tjerët. Pra nuk do të shkude nga puna, nga shkolla, nga jeta, aqë më tepër dhe nga familia. Dhe midis tyre, normalisht do bëjnë dhe jetë normale, fiziologike. Dhe jeta fiziologike predispozon dhe jetë seksuale, brenda. Pra në qofë... Që që thjesht... Pritëse, jam pak kurios dhe ditë. Në qofë se dy partnerët puthen, nga puthja të gjenë gjë? Jo, nuk meret. Nuk meret? Egziston në literaturë, mase mund të keni lexu, që quhet puthja francezë ose puthja e thellë, që ka një këtë karakteristikë, dhe më thënë që mundet të egzistojë, por në përgjësi, në përmet puthës, nuk transmitohet. Qëfar është kjo puthja e thellë? Puthja e thellë është puthja me dashuri të thellë, për themi, dhe është një puthje që shoqëron në kryesisht aktin seksual. Puthja me gjuhë? Puthje me thithje. Aha, të më kafshime e gjërat se në tyre. Këtu ka në një lojë rezikë. Egziston mundësia për një dëmtim të mukozave, por dhe kjo ideja e se mund të gjakoset njëri, por duhet në rasin e marjes një infekcioni, duhet të shkëmbejnë lëndjet biologike. Pra lëndjet biologike dhe predispozohet gjaku i personit infektuar të kalojë ke gjaku i personit të infektuar. Pastaj, doktor, në përmes përshtymes është edhe fakti që sasia HIV-it është aq e vogël sa nuk mund të transmitohet. Kush e ka mikrofonin këtu? Gjithmonë e vajza. Kam një pyetje jo për një vajzë, por për një djalë. Për shembull, jepi këtë djalit këtu. Bro, ti ke të dashur? Po. Mirë se nuk e bërë në i trimërit madhe. Tu ka plot që kam të dashura. Gjithësësi, ideja është që marrë një rast hipotetik, që e di që e dashura, në thonjë za jo kjo që ke sot, është seropozitive. Po më thuaj të vërtetën, qëfar do bëje? Qëfar do bëja? Nga frika normalisht të bëjë ndaja, zë dhe unë nuk duha që të...
ke marrëdhënie me një të infektuar ose do kisha marrëdhënie por thjesht të mbrojtura pa rrezikuar veten. Do thotë parën mos më lako fjalin. Pra do e ndaje. Po. Djalin brapa. A, do më thonë as nuk bot laf, tri jam atë. Ma ma thonë. As nuk bot laf fare. Vajza. Do t'i jepja një përkraje, po, do më thonë, jo nga anë, jo, nuk do rije. Nuk do rije. Po, duat theksoj një fakt, do më thonë që... Theksoj. Nuk është e drejt që, do më thonë, të shkosh në... të vizitohesh, ose të më thënë të shohesh se çfarë, do të thënë, ke një shqetësim dhe krejt papritur të marrësh sëmundjen e sidës është e pa drejtë, do të thënë. Si që ndodhi me rastin para pak kohësh, për dy në për spitalë, po. Ok. Po. Do e mbaje, apo do të lije një të dashur serio pozitiv? Për ta mbajtur, jo, po do jepja për kraje, du me thënë, që ta galon të situatë. Të utë, po t'i pyjes të gjithë një nga një, janë gjithë djemë të rinjë, nëzënës, student, njërës që kanë informacion, nuk janë të zjedhur pa kast në studion time, dhe me që janë në një farë mënyre aktivist, edhe për të sensibilizuar publikun, për gjithës e si, kur i pyjes një nga një, më thonë që ne thjesht do t'i përkranim, po për tjetuar me ta nuk do jetonim. Ja ku i ke këtu në salën time, këta njërës janë më t'informuar se publiku i zakonshëm. Më thuaj, mendimi i parë që t'vje në kokë, në momente që t'ijon këta të rinjë që reagojnë në këtë loj mënyre ndaj serio pozitivit. Kili, unë e theksova pak më përpara, në qovë se me të vërtet do të ekziston të dashuria në mes këtë loj përgjigje nuk do të ekzistonin, do t'ishen të gjitha përgjigje më use që asë njeri nuk do pranon të talinte të dashurin. Tani, në përgjithësi me qëfar vërejmë ne, gjithmonë në rastet kur ka diskordanca në qift, kur partneri është HIV pozitiv, asë njerë nuk ka të ndodhur që partnerja të braktisë. Biles gratë me përkushtim nuk kanë shërbyrë deri në momentet e fundit jetës, edhe duke e ditur që ato mund të mos ishin të infektuara. Ndërsa në rastin e... Kur është partneri HIV pozitiv dhe partneri është HIV negativ, në përgjithësin do të braktisja. Ky është një fakt që akoma është studiohet nga ana e psikologëve, por ndoshta ka të bëj me natyrën e femrës, fakti të qenit nën, fakti të qenit një natyre brisht, më dhimbësore të tjera më rarë, ndoshta i shtynë në këto lloj zgjidhjesh. E kuptoj. Doktor, në bazë statistikës shqiptare, vdesin më shumë njerëz që vuajn nga kanceri apo nga HIV-i? AIDS-i, për të. Normalisht duhet të thënë, ashtu sikur kemi dhe realitetin, tashmë ju e thatë të fshehur, HIV-AIDS-i është një infekcion dhe sëmundje që është normalisht është midis nesh. Është në përmasat që ne deklarojmë zyrtarisht? Jo, nuk është në përmasat, pra nuk është në Shqipëri, po i them nuk është në gjendje katastrofike. Raste ka rritje të rasteve ndër vite, por nuk është një situatë krahasuar me vendet e tjera, sidomos me vendet e Europës lindore, përjashtu ne, sidomos vendet e Ish Bashkimit Sovjetik, ku ka, domethënë, të rritë janë përdorues të shumë të drogave intravenoze. Nësa rastet tona janë raste, po i them, sporadike, por që ka rritje të rasteve ndër vite. Ka rritje sepse po i evidentojmë? Problemi është puna e evidentimit duhet kuptuar një gjë. Çdo person që rezulton i infektuar ruhet anonimiteti, për arsye sepse këtu u than. E tha. U tha kjo gjë. Dhe ideja është çdo person i cili ka një sjellje risku ose mendon që ka një arsye që mund ta ketë marrë të infeksion, duhet shkojë diku, të zgjidhë të hall. Të shkojë të këshillohet dhe të testohet. Problemi është që survejanca ose studime, po i themi, ne si Instituti Shëndetit Publik bëjmë dhe janë disa grupe me risk që ne bëjmë. Për shembull mund t'ju them përdoruese të drogës në Tiranë ose meshkujt që kryejnë seks me meshkujt. Homoseksualet. Po, domethënë dhe disa femra trafikuara ose punojse seksi pa rinovosira dhe kemi vërejtur që në këto grupe që janë grupe tamam grupe vulnerabël, siç e quajmë ne ose grupet me risk për marrjen e infeksionit, fatmirësisht nuk ka raste në këto grupe. Mrekullu. Dhe kjo është hiresi. Pyetja ime është gjithmonë e njëjtë. Dhe vazhdojmë me atë që thatë ju. E pra, kam krahasuar me rastet e tjera të sëmundjeve. Ideja është HIV-AIDS-i, unë thash, domethënë nuk duhet konsideruar si një gogol. Unë e shikoj edhe këtu që reagimi është
edhe po dhe jo në përgjithësi. Mbase ne dukemi pak që flasim, dukemi pak trima në këtë gjë, por si do të jetë unë e konsideroj edhe kështu do të konsideroj jo i gogol. Problemi është që krahasuar me smundjet e tjera, kjo ka rrezikun e përhapjes. Rrezikun e përhapjes. Çka do thotë që partneri ose partnerja, domethënë do të shkëmbejnë midis tyre dhe do të lindin, nëse do të jenë familje normalisht, do të lindin edhe një fëmijë të infektuar ose 2-3 fëmijë. Dhe kjo ekziston ai zinxhiri, po i themi, pa shkputur ose edhe jashtë. Megjithatë, çiftit, pra ka një shpërndarje të infeksionit. Pyetja ime është e tillë. Kanceri nuk është një ngjitës. Po dhe HIV-i nuk është një ngjitës të paktën në kontakt të parë me prekje, me puthje, me përqafime, me ngrëna dreka darkësh apo pire kafe. Mund të jetë nëse bëjmë seks pa mbrojtur. Atëherë, kur dikush është i smur me kancer, në radhë parë nuk ka nevojë fare të jetë anonim. I ka të gjithë njerëzit e afërt sipër kokës, madje varet edhe nga grada e kancerit që thonë rezistoi mirë, vdiq si burra, si domethënë njerëj kurajoz etj. Pse mos kemi të njëjtin trajtim edhe për seropozitivin? Normalisht kjo është dhe opioni, siç u tha. Domethënë ky është opioni ose imagjinata, po them ne, imagjinata e secilit që mund të na infektojë. Pra kemi si të damkosur këtë. Sigurisht pra. Dhe unë nëse do t'i thosha tani, unë jam i infektuar, unë sigurisht do vrej në reagim dhe tunsall. Ose sigurt ishte dikushi këtu. Ju nuk jeni infektuar, gjithsesi. Unë nuk jam i infektuar. Dhe do t'ju thosha që edhe për audiencën, meqense janë gjithë të ri, e rëndësishme është unë të gjithë persona që vinë që kanë një arsye, çfarë si ka kush arsye, dhe ju them që dhe të më besojnë. Këtë analizën e kam bërë për vete 2 ose 3 herë. Dhe rëndësishme është çdo person që mendon që ka një shkak, kjo është i vërtetë një thirrje që u bë, si mos brezi të ri, sepse unë dëgjova djalin aty thonë në moment që do ta marr vesh, do ndahem me të. Po aktualisht ai di si e ke, ose ai di ajo si të ka ty. Kjo është problemi. Kështu që unë do të këshilloja që gjithë personat të cilët mendojnë që kanë një arsye që mund ta kenë marr, kushdo qoftë arsyeja, nuk ka rëndësi të bëhet edhe publike mbase, duhet të testohen. Dhe kjo është e rëndësishme sepse ne kemi edhe rastet dhe kjo është e rëndësishme për të thënë, rastet që kemi rastet tona, njëri nga partnerët që nësi ka burri ose gruaja, kanë patur një sjellje me risk, nuk kanë patur shenjë klinike dhe kjo është e rëndësishme për të shkuar mendja për këtë gjë, për këtë infeksion, për këtë sëmundje, nuk e kanë vlerësuar këtë sjellje risku, rezultati është u martuan, mund të ndodh kujdo, ka pasur lidhje jashtëmartësore, u martuan, u fijuan, u martuan dhe do të lini fëmijë. Dhe ne kemi raste që rezultojnë të infektuar e ëma, jati dhe fëmia. Dhe nuk është pak por hiç gjë, po i them, për një testim të thjeshtë për të shpëtuar këtë gjë. Unë do rikthehem edhe një herë në hetimin ton gazetare që kemi bër. Ka një pyetje shumë të rëndësishme. Mos është gjë virusi HIV, një shpikje ose më sakt një realitet që më tepër është prodhim i industrisë farmaceutike për shitje barnash? Kjo është pyetje që ne do mundohemi t'i përgjigjemi mbas reklamës. Kur fillon kërkon informacione, të del dhe ana tjetër e medaljes. Ka plot njerëz të cilët janë goxha autoritar në shkencë që mendojnë krejt kundër të asaj që biseduam deri tani. Fillojmë. Po të citoj një dy gjëra të vogla që ne gjithmonë i kemi gjetur në internet. Hipoteza që HIV është shkaku kryesor i AIDS-it është gabimi më i madh shkencor dhe mjekësor i gjithë shekullit 20. Evidenca tregon se AIDS nuk është ngjitës seksualisht i transmetueshëm apo është shkaktuar nga HIV-i. Është një citim i Kerry Mullis, është biokimist fitues i çmimit Nobel për kimin në 1983-shën, për zbulimin e bazave të testit të HIV-it. Jam gabim? Jo. Jo, dakor. Okay. Gjithmonë diçka e cituar nga i njëjti. Po. Si shkencëtar, unë kam studiuar 16 vjet AIDS-in. Kam konstatuar se AIDS nuk ka të bëjë me shkencën dhe nuk është as çështje e mirëfillt mjekësore. AIDS është një fenomen që mbahet nga frika, duke krijuar një lloj makartizmi që ka rrëzuar gjithë rregullat e shkencës dhe ka impostuar besimin e një publiku vulnerabël. Është gjithmonë i njëjti. Ndërkohë kemi më thuaj pak të shifrën. Janë shpenzuar mbi 20 vjet dhe 118 bilion dollar për HIV-in. AIDS është një industri multibilion dollarshe. Është vërtet? 118 i bie miliard dollar që janë shpenzuar vetëm për HIV-in. Ndërkohë që një çmim Nobel i fushës tënde i bie atje,
që i ka studiuar kaq vjet thotë që është gabim i madh i shekullit 20 sepse HIV nuk shkakton AIDS. Sigurisht. Problemi është për HIV-in janë ekzistojnë vërtet dy teori. Teoria e parë është ajo e kalimit aksidental ose e mutacioneve që ka pasur virusi majmuni që ka kaluar në mënyrë aksidentale ka kaluar te njeriu. Ky është versioni zyrtar që ekziston dhe sot. Pra, qysh me fillimet e rasteve të para të rreth viteve 80 dhe në vazhdim kjo është teoria zyrtare. Por megjithatë, edhe në shkencë si në çdo vend tjetër ekziston dhe mendimi opozitar, po i them, i cili thotë që është një prodhim laboratorik. Është një prodhim jo vetëm laboratorik, por është një prodhim i cili më tepër stimulohet për të shpenzuar para për organizata, shoqata, fushata dhe normalisht që të fitojnë ca para ata që janë në krye të këtyre gjërave. Dhe aq më tepër për industrinë farmaceutike që është vënë në qendër të akuzës, 118 miliard dollar. Sigurisht. Mendon se ç'mund kishte ndodhur nëse do para do ishin hedhur në Afrikë. Mjekimi ose trajtimi i këtyre personave goxha i shtret. Është vërtet goxha i shtret dhe jo të gjithë personat e infektuar sot në botë marrin këtë. Është normale. Se përballojnë dot. Nuk e përballojnë. Edhe me subvencione, po i them që u bëhet, nuk arrin që gjithë personat ta marrin. Është normale që nuk e marrin, një përqindje e vogël e tyre e marrin. Por problemi është që ne po flasim, normalisht ne në Shqipëri nuk mund të bëjmë studime të tilla, por po flasim me dy versionet. Dhe versionin, po i them, opozitar, e hidhet poshtë për arsye sepse mendohet, unë e kam lexuar atë gjë që e keni lexuar. As nuk e vën dyshim. Ose e keni gërmuar dhe jeni goxha të informuar për këtë gjë. Problemi është që në këto vite që mendohet jetë bërë këto gjëra, unë po them versionin zyrtar që ekziston, dhe më thënë nuk ka qenë kaq e zhvilluar, po i them, ana laboratorike, ose ingjineria genetike, ajo që bënd të mundur që tha dhe kolegja, dhe më thënë transformimin ose kapin e zinxhirëve të acidit nukleike. Kështu që këto metoda që janë sot, të cilat bëjnë evidentimin deri në njësi më të vogla të virusit nuk kanë qenë të zhvilluara në vitet 50 kur mendohet që të bërë kjo. Fjala vjen për shembull doktor Alfred Hassing, profesor në Universitetin e Bernës dhe drejtori i kryqit kuq, thotë se sentenca e vdekjes si shoqëron diagnozën mjekësore të AIDS-it duhet eliminuar. Pra, nëse është seropozitiv nuk do të thotë që është me çdo kush me AIDS. Jo, kjo është kjo dhe përsëri un po i mbështetem versionit, është normale që un do të mbështet versionin zyrtar, atë që publikon dhe që thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë, ekziston një kontingjent goxha i vogël personash që janë në studim, sepse ideja është këto persona po studiohen mënyrën për të krijuar një vaksinë ndaj këtij infeksioni. Dhe ekziston një përqindje e vogël që rreth 3-5%, po i them të gjithë të infektuarve, të cilët kanë vite të tëra, domethënë qysh në vitet para viteve 80 që fillon rastet e para, të cilët nuk e kanë bërë sëmundjen e AIDS-it. Por kjo justifikohet dhe është gjetur normalisht me studimet që janë bërë, ka një deficit, po i them, të atyre receptorëve që lidhen virusi me qelizën. Me këtë justifikohet kjo gjë që nuk arrin të bëjnë akoma smundin e AIDS-it. Dua të shtoj edhe diçka. Po. Bie poshtë ky version, sepse Organizata Botërore e Shëndetësisë, OBSH-ja, nga statistikat e nxjerra në shkallë botërore, rezulton që numri më i madh i prekurve janë moshat e reja. Pra, nëse ky fabrikim do ekzistonte në laborator, atë pse mos kishte edhe në moshat e rritura? Dhe bie ky version. Ka lidhje shumë me këtë gjë, sepse normalisht ky pse pikërisht ka lidhje profesor, se siç mund të një fabrikim laboratorik siç është për triun mund të jetë edhe për dietën. Atë ngelet versioni. Po bëhet fjala e prodhimit të virusit të parë. A është, domethënë, do ndahen dy gjëra. HIV nishit dhe HIV dysh. Jo, nuk ka të bëjë me ne. Domethënë bëhet fjalë, a është kalim nga virusi SIV, që është virusi majmunit tek njeriu, që pësoi disa mutacione dhe u bë HIV? Qartë, mutacion apo gjenetik. Është një virus tjetër që unë e di, domethënë e kam lexuar këtë gjë, por prap unë nuk mund ta mbështes sepse e kanë hedhë të tjerë, nuk mund ta jam. Pyetja është një gëshëtim me një komplot i dy viruseve. Mos kemi të bëjmë me një komplot? Normalisht unë mbështes versionin zyrtar, sepse nuk më takon Organizata Botërore e Shëndetësisë raporton dhe nuk e justifikon këtë gjë. Keni kjo ngelet hipotezë dhe hipoteza dim që është gjithmonë e pavërtetë. Do të thonë ngelet hipotezë. Nuk e dim është e pavërtetë. Nuk është teori. Për zbuluar një krim gjithmonë fillohet me hipotezat. Ti të ut do të besoje që ishte personazhi një komploti? Keli dëgjoj shumë dobët. Jo. Doja të thoja, domethënë ti vetë a e beson që mund të jesh personazhi një komploti, që gjithë kjo histori mund të jetë një histori e sajuar nga vetë njerëzit? Dhe nuk është një gjë natyrale. Për mendimin tim pak rëndësi ka që të merremi me të kaluarën. E rëndësishme është të shikojmë përpara dhe të shikojmë se çfarë mund të përmirësojmë nëse edhe në këtë dëm që mund t'i kemi shkaktuar njerëzve si puna ime. Atëherë,
Teuta dhe Andrea, jeni të mirëpritur në studion time sa herë të doni, jo vetëm për diskutuar në lidhje me HIV/AIDS-in, por edhe për çdo problem tjetër që ju shqetëson. Në radhë parë ju falenderoj dhe mbi gjitha për atë pak miqësi që lidhe me njëri tjetrin, është shumë e këndshme të bisedosh me ju, madje të pish dhe kafe. Zoti Shpëtim, faleminderit që erdhët. Faleminderit për informacionin, për përballimin e atyre 2-3 provokimeve të vogla që bëm, por gjithsesi nuk besoj se do mjaftohemi me kaj dhe her pas here do flasim. Tendenca ime është që mos flas vetëm në një dhjetor. Ky ishte edhe qëllimi i emisionit sotëm. Zonj, faleminderit ti, klasës tënde. Faleminderit. Dhe gjithë djemve dhe vajzave që kanë ardhur këtu. Ne do të shihemi sërish javën e ardhshme, natyrisht me tema të tjera. Natë mirë.